Då ti tregojmë këtë javë, do ti tregojmë atë javë, do ti tregojmë këtë muaj, qatë muaj, në fund muajt, në zbardhët këtë ditë, më në derë në shesh. Kjo pun do t'jesë e mirë edhe kapala Macedonase edhe kapala jonë shqiptare. Ne ti publikon dhe ne delë në shesh e vërteta. Se kështu më smundëm, smujmë më jemi lodhë, me të vërtetë se jemi lodhë. Kërkon nga Zotri Zaev që me njëherë të publikoj materialin që disponon në mënyrë që mos t'i sfidoj ndjenjat e familjarve dhe gjithë shqiptarve. Alternativa jo në fundit mbetet rruga. Mos të bëjnë pazare në për Strasburg e apo Gjetkë me fatin e familjarve tonë dhe viktimave që ka ndodhë të liqenin Smilkovës.